Pambicia presidenciale ka rikthyer pas 5 vitesh në Selin Rose, liderin historik të Partisë Socialiste, Fatos Nanon, në një takim prej 120 minutash me pasuesin e tij, Edi Rama. Kok më kok, dy politikanët më të rëndësishëm të Sumajtës, me kontributin edhe të kreut të grupit parlamentar socialist Gramos Rruçi, kanë diskutuar ndoshta për shumë çështje, por mbi të gjitha për zgjedhjen e presidentit të ri, ku vet Nano është një kandidat i shpallur publikisht. Është një konsultim i dobishëm. Unë vlerësoj jo vetëm mirëkuptimin në zhvillim edhe me Partinë Socialiste, siç konstatova edhe me zotin Meta si drejtues i Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe vlerësoj sidomos faktin që me një proces që do të vazhdoj, është e dobishme të vlerësohet roli pazëvendësueshëm i Partisë Socialiste të Shqipërisë si forca kryesore e opozitës në përballimin pozitiv të detyrave të integrimit dhe në përmirësimin e klimës politike në Shqipëri. Ndryshe nga dy komunikimet e mëparshme pas takimit me Metën dhe Arvizun, Nano, që qëllim të vizitës në Selin Rose kishte mbështetjen e Partisë Socialiste, ka qenë më i rezervuar se herët e tjera në deklarata. Unë ju ftoj të bëni durimin e nevojshëm për të kuptuar se ky produkt nuk mund të jetë ende në xhepin e askujt, në rast se nuk u shërben të gjithëve dhe një klime politike që do t'i bënte shumë mirë vendit përpara se të arrinim në procedurat e raundeve të një pasnjëshme. Pas takimit, vetë zoti Rama nuk preferoi të bënte komente, edhe pse doli para medias, por në një njoftim me 5 paragrafe, Partia Socialiste lajmëroi zyrtarisht se për te emrave do të nisë negocimin për procesin e zgjedhjes së presidentit. Socialistët do të jenë të angazhuar për t'i dhënë Republikës sonë një president me votat e më shumë se një palë, si edhe vetë Shqipërisë një argument bindës në mbështetje të kërkesës për statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian. Partia Socialiste do të aktivizohet së shpejti publikisht përmes kryetarit të saj Edi Rama dhe drejtuesve të tjerë të mandatuar nga forumi më i lartë i PS-s për të komunikuar drejt për drejt me palët e tjera parlamentare pa dallim. Qëllimi i këtij komunikimi do të jetë eksplorimi të gjitha mundësive për një proces politik dobiprurës në funksion të kalimit të provës shumëpalëse ku e ka vënë Shqipërinë dhe politikën shqiptare si e tërë zgjedhja e presidentit të ri të Republikës. Ndryshe nga mbërritja ku zoti Nano u prit nga zyra e shtypit, në dalje është përcjell nga vetë zotët e shtëpisë, Rama dhe Rruçi. Kështu, pas 5 vjetësh, Fatos Nano përcillet si mik nga Selia Rose, por pa marrë qartë as i premtimin se votat e opozitës në kuvend do të jenë për të si presidenti i Republikës.